Nata e ndërrimit të viteve nuk ka qenë festive për të gjithë. Ndonëse rreshtet e shiut kanë pushuar mbrëmjen e djeshme, ato kalon pas pasoja. Uji ka hyrë në banesa, veçanërisht në zonën periferike të qytetit. Ky banor thot për Adrianet se në shtëpinë e tij niveli i ujit ka arritur 20 cm. E kam në shtëpi 20 cm kam ujë. Ja siç e shikoni vetë. Po kështu edhe rruga pranë banesës është rrethuar nga ujë, duke bërë që familjet që jetojnë në këtë hapësirë të kenë vështirësi në lëvizje. Një tjetër banor i kësaj zone tregon se edhe shtëpia e tij është mbushur me ujë. Unë e kam shtëpinë plot me ujë. Është mbushur shtëpia plot me ujë këtu brenda. Të vinë të marrin skrepin mua ata këtu, të vinë më hapin në vendin e ujit, të iki uji këtu, që këtu në shtëpi. Kam 5 vjet që rri këtu. Më kanë bllokuar komplet. Ta të lagje su e kam blokuar komplet rrugën. Është mbushur plot shtëpia plot me ujë. Unë se kam njëri për borç. Me djerës të time dhe me gjakon tim nuk talat njëri. Problemi për mbytjeve nuk është i panjohur në Durrës. Ai ka qenë i pranishëm edhe këtë fund vit, duke bërë që disa familje të aronin festën dhe të përpiqeshin të largonin ujin nga banesat.